ndërkohë tanëshmë do të shkojmë në një tjetër rubrikë në atë të mirëmbajtjes së trupit tonë, mirëqenien kryesore të fizikut, do të shkojmë tek Art of Fitness na pret Bleona për ushtrimet e saj. Mirëmëngjes Entel, nga unë Bleona, ju uroj një javë të mbarë. Shpresoj të gjithë telespektatorët që na shikojnë të ushtrohen bashkë me ne dhe të mbajnë trupin e tyre në formë ashtu siç bëjmë ne. Në këtë seancë ushtrimet do jenë vetëm për pjesën e zonës së barkut, do jenë të thjeshta, mund t'i bëni shumë thjesht në shtëpi. Unë do t'i demonstroj për vetëm një set. E mira do të ishte që ju në shtëpi t'i kryeni për gati 3 sete. Siç thashë edhe pak më parë, ushtrimet sot do jenë vetëm për pjesën e zonës së barkut. Ushtrimi i parë do jetë ushtrimi nxehës, por njëkohësisht prek dhe ansorë të pjesës së barkut. Më pas ushtrimi do zhvillohen në shtrim. Dhe ta vazhdojmë ushtrimin e parë. Çdo ushtrim do jetë me 20 përsëritje. Nëse keni dëshirë të bëni pushim, ju në shtëpi mund t'i bëni nga 3 sete për çdo ushtrim. Ushtrimi i radhës konsiderohet si ushtrimi më i thjeshtë i muskujve të barkut. Bëhet thjesht një lëvizje e vogël e mbytjes së kokës. Pas gjem përsëri të 20 përsëritje. Dhe të ndonjë tjetër, prejkim majën e këmbës tjetër.
Përsëri 20, përsëri 20. Vazhdo. Radhës konsiderohet më i vështirë se të gjitha ushtrimet që bë, punon pjesën anësore të barkut, quhet pozicion plank, të mundohemi të qëndrojmë për gati 20 sekonda njëra anë dhe 20 sekonda anë tjetër. Nëse keni të vështirë të ambani të vëmë lartë, mund të ambani të kveti, nëse dhe këtoj keni të vështirë, atëherë mund të vendos në poshtë të tapeti, Tu kemi një mua që të rinjë më rëtësisht. Vazhdoj me dhe anë të tjetër të barkut. Gjithashtu 20 sekonda. Ishin ushtrimet e barkut për sot, si që thashtë edhe pak më parë, nëse do në të ndjeni akoma më shumë, në të bëni 3 ose 4 sete, tani përmbyllje, e mira është që të bëhet gjithmonë stretching për çdo ushtrim që keni punuar, për çdo muskul që keni punuar, dhe tani ne do të bëjmë pak stretching, vetëm për pjesën e zonës barkut. Kjo ishte seancës tërbitore dhe për sot, shpresoj që ke pëlqyer dhe t'i keni bërë bashkë me ne, shihemi seancën e radhës.